Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Xhena dhe më qenë se po shihemi pas vitit 3, ju uroj gëzuar vitin e ri, qoftë një vit sa më i mbar për të gjithë ju. Dhe për sot me qenë këto ditë e pushime na kanë ndëvërosur shumë, vim gjithmonë me vonesë, unë të paktën, nuk e di, jam shumë fajtore. Për shumë mundësi, ditën e parë të shkollës pas pushimeve, ne do ngrihemi me vonesë, nuk do orientohemi dot me orarin, dhe për këtë arsye unë do ndaj me ju këshillat e mia. Si gjithmonë me vonesë jam, kam ndër vite, kam grumbulluar disa këshilla dhe këto do i ndaj sot me ju. Nëse doni ta dini, shikojeni videon deri në fund, sepse nuk do ndaj vetëm këshilla për make-upin, por ama për flokët dhe për veshjen. Kështu që ndiqeni videon, mos harroni të jepni një like nëse ju pëlqen dhe gjithashtu të bëni subscribe. Faleminderit. Sa do vonë që të jemi për në shkollë ose në punë, nuk duhet të harrojmë që skincare duhet bëhet me sezon. Edhe sikur mos të kemi kohë që të përdorim larsin ton, të paktën të përdorim një micellar water, kjo është nga Garnier, që të heqim yndyrën dhe papastërtitë që janë në lëkurën tonë dhe më pas të vendosim në një krem hidratues. Tani do vazhdojmë me fytyrën. Unë gjithmonë përdor një concealer, është më e thjeshtë dhe më e shpejtë për të bërë në mëngjes kur nuk keni kohë, dhe e di që kjo do më japi mbulimin që dua dhe nuk të marrë gjoj aq shumë kohë sa të përdor një foundation. Dhe concealeri që përdor unë është nga Wet n Wild Photo Focus. Dhe më kam pyetur edhe në cilën ngjyrë përdor foundation dhe kjo është në light medium. Është perfekte për ngjyrën e lëkurës time. Unë këtë nuk e përdor shpesh poshtë syve sepse është shumë errët dhe kur kam një full face nuk më pëlqen që të kem concealer të errët dhe të jetë njësoj me foundation, dua që të jetë gjithmonë më i hapur dhe prandaj përdor concealerin tjetër që kam përdorur edhe në 2 vitet e mëparshme. Atëherë, concealerin e vendos në vendet problematike, që unë kam shumë, siç e shikoni. Gjithashtu edhe për syve, tash nuk e përdor kur kam një full face of makeup, por kur jam në përditshmëri e përdor edhe poshtë syve sepse është debate një trajtës me fytyrën. Gjithashtu edhe concealerin do e përhap me një furçë shumale, atë që përdor edhe për foundationi. Jo mund të përdorni një sponge, është e njëjta gjë. Si të jeni mësuar ju dhe si ta keni më shpejt, për shkak se ky është një video sesion që shkurtoj kohën dhe që të bëheni gati, por ama që të dukeni bukur. Unë e vendosa në të gjithë fytyrën, nuk është se ju duhet ta vendosni në gjithë fytyrën, thjesht unë kam shumë shenja të akneve, për këtë arsye më duhet t'i mbuloj, se ju keni vetëm disa shenja të vogla, i korrektoni ato me concealer dhe poshtë syve, që dukemi sa më shumë të zgjuar. Që thënë që fytyra jonë duhet perfekte, sepse në këto ditë nuk kemi nevojë për të dukur perfekt, po ama që të dukemi në rregull dhe të dukemi sa më bukur, por duke mos harxuar shumë kohë sepse jemi me vonesë. Gjithashtu, edhe sepse nuk përdorëm foundation dhe concealeri duhet vendosur në vend, sepse ai mund të zhduket gjatë ditës, mund të ikë më shpejt se një foundation. Gjithashtu, për gjithë ata që kanë fytyrë të yndyrshme, të vendosësh në vend concealerin ose foundation është diçka e domosdoshme. Për këtë arsye unë përdor të paletën e vogël të konturit nga Wet n Wild dhe të përdor këtë ngjyrë banane që të fiksoj të gjithë concealerin në fytyrë. Ju mund të përdorni edhe një loose powder, kjo ishte gjëja më e shpejtë që unë gjeta. Gjithmonë kur jeni në vonesë, të dini që duhet të përdorni gjëra që e dini që do ju nxjerrë nga situata. Jemi onestë dhe të dini cilat janë produktet më të mira që do funksionojnë dhe nuk do ju rënë në baltë. Unë kësaj herë nuk kam bërë vetullat dhe do t'i bëj tani. Dhe kur jemi me onestë, vetullat janë të vetme që më hanë më shumë kohë dhe unë kam gjetur një laps vetullash të Maybellinit të Well. Në fakt e kam përdorur aq shumë sa ka ikur emri dhe ky është 2 anësh, ka
një maj lapsi, dhe ana tjetër është si bojtush. Ma lapsi nuk kam përvaruar, por ky bojtushja është, dhe kur jam me vonesë, që vetullat e mia zëri se nuk ekzistojnë, kam shumë pak vetulla. Unë përdor këtë, është si bojtush, thjesht e vendos, por nëse ju keni vetull më të plotë të timën, mund të përdorni një lap, vetëm të mbushni ato pjesët ku keni më shumë hapësira. Me qenë se nuk kam, përdor këtë, ose mund të gjeni edhe një brow tinted gel, por unë nuk kam gjetur asnjë të mirë këtu në Shqipëri, kështu që kjo është opsioni perfekt. Nuk e di emrin, më vjen shumë keq është shirë, por nëse që ikni te Welli, atje ku ndodhet Maybelline dhe te pjesa e produkteve për vetull, do i gjeni edhe këtë me siguri. Shpresoj, nuk e di, bëj shumë që kam blerë dhe akoma kam. Si fillim, i ngrim vetullat lart. Dhe më pas i ngjyrosim me këtë, sikur është një bujtush. Siç e thash dhe më parë, nuk është nevojë që të jetë çdo gjë perfekte, thjesht të dukemi në rregull. Kjo ishte sa i përket se vetullave. Tani do përdorim pak bronzer që mos të dukemi të vdekur. Dhe të përdor të njëjtin bronzer që kam përdorur gjithmonë. Pasi përdorëm dhe bronzerin, mbaruam me fytyrën për tani. Do vazhdoj me syt dhe unë si fillim e përdor këtë lapsin e bardhë nga Avoni. Është thjesht një laps i bardhë, mund gjeni të çdo lloj fryme tjetër. Dhe këtë do vendos te pjesa e brendshme e syrit për ta bërë syrin më të hapur dhe të duket sikur jemi zgjuar, edhe se jemi akoma në gjumë. Dhe një këshill kam, sepse është një laps i bardhë, ka raste ku duhet shumë keq, por unë do ju këshilloj që lapsi mos ta vini deri në fillim të syrit, por vetëm në pjesën e jashtme, sa për ta hapur pak, jo për ta bërë super të bardhë syrin. Dhe një këshill tjetër për të gjithë juve që ju lotojnë syt, merrni frym thellë dhe bëni, nuk është asnjë problem, nëse lotoni, rrini për pak sekonda dhe vazhdoni. Por nëse ju e keni shumë problem dhe nuk e përdorni dot fare, më mirë të hap lini fare, sepse më shumë do ju harxoj kohë se sa do ja shkurtoj atë. Por unë nuk e kam problem, kështu që e vendos. Nuk e di nëse e vini re që sytet mi duken si kur janë pak më të hapur në pjesën e jashtme. Nuk e kam vazhduar lapsin deri në fillim të syrit, thjesht në pjesën e jashtme, vetëm kaq sa për të dukur pak më i madh syri. Tani do vazhdojmë me shërpikët dhe unë do përdor këtë kapsen, që është shumë e frikshme për të gjithë ju, por nuk është aq e frikshme, është shumë e thjeshtë për të përdorur. Mos e keni frikë, nëse e keni frikë dhe ju dritet dora, akoma më keq për ju. Në fakt kam një histori me këtë. Kur kam qenë një herë, isha aq shumë e lodhur, nuk po më ikën në shkollë dhe do ktheja çepikët. Dhe nuk e di se çfarë pata, dora më lëviz dhe ikën. Në atë moment, syt dida, nuk po shikoja më, thash i hoqa gjithë çepikët se më dhambi. Dhe kur shikoj atje kisha një 3-4 çepik, thjesht çepik aty. Thash, se kam bjetë për qërpik, seriozisht do vendos qërpikët false dhe ikin në shkollë, s'kisha mundësi si ti janë ndryshe, me një sy me qërpik dhe një sy pa qërpik. Por ama kishë një vetëm shumë pak, nuk vi e re. Dhe madje kanë pa frikë qërpikët mbinë sërisht. Pa mera, madje nuk e di, krana këtej që i kam shkurur dhe i kam perë 2 herë, qërpikët për dashje, duket sikur e shara më mirë, nuk e di, duket mua. Dhe që do t'i bëj të dyja gjëra shpejt, unë përdor këtë me rimelin nga Maybelline Colossal Big Shot. Të mbaruar, në fakt nuk do përdor as highlighter as blush. Highlighter nuk do përdor sepse fytyra ime është shumë e ndryshme dhe gjatë ditës bëhet akoma më e ndryshme. Nëse unë përdor highlighter do dukem shumë keq, dukem sikur kam hedhur vaj në fytyrë. Por nëse ju nuk e keni këtë problem, keni një fytyrë normale ose të thellë, përdoreni nëse keni kohë. Por unë nuk e përdor asnjëherë. Blush më duket si harxhim kohe, kur nuk kam kohë, thjesht bronzer i vend atë efektin sikur nuk kemi të vdekur dhe kemi pak ngjyrë në fytyrë.
Për sa i përket buskuqit, unë gjithmonë kam dy buskuqe që i përdor gjithmonë kur jam me onesë, është ky nga NYX. Është shumë ngjyrë e ëmbël dhe e bukur dhe madje vjen një fantastike. Dhe kjo më pëlqen shumë, shikoni edhe sa shumë e kam përdorur. Nuk janë të dyja ngjyra njësoj, por unë këto i përdor në varësi se si unë ndihem, në varësi se çfarë do vesh, dhe këto janë të dyja që unë i përdor në përditshmërinë time. Sot do përdor këtë nga Avoni, është në ngjyrën chic, por NYX në fakt ju nuk mund ta blini këtu, nuk ka akoma një dyqan për NYX-in, as te Welli nuk gjendet, unë këtë e kam blerë në Greqi, por Avoni mund ta gjeni. Ky ishte dhe looku që krijova për ju, shumë i shpejt, shumë i thjesht. Dhe që ta bëja për pak më shumë minuta, por ju them me siguri që kjo do ju hajë vetëm 5 minuta kom. Tani le të vazhdojmë. Për sa i përket flokëve dhe veshjes, kam disa këshilla, sepse dhe këto këshilla vijnë nga një njeri që është gjithmonë me onesë dhe ka ndër vite ka nxjerrë disa mënyra që mund të bëhet gati sa më shpejt. Sa i përket veshjes, gjithmonë ikni me gjën që e dini, që nuk dyrë në bar, që është shumë e rehatshme për të veshur, që dini do ju shkoj. Unë gjithmonë e kam në mendje ato lloj pantalonash dhe bluze ose hoodie, unë përdor hoodie gjithmonë. Dhe hoodie që nuk do më lënë asnjëherë në bar, të di që do të ndihem shumë rehat dhe do dukem bukur. Kjo është për sa i përket veshjes, ndërsa për flokët, edhe se unë i kam këqyra tani, pak me onde, dhe ju këshilloja që të shtrini natë më përpara, dhe në qoftë se do ju e kthyer në mëngjes, vetëm një pjastër e thjesht dhe të mbaroni punë. Nuk është nevoja që të harxoni gjysore e kohë vetëm për flokët, është shumë e shpejt, por gjithsesi edhe nëse janë kthyer nuk është problem. Të paktën ato do jenë të drejta dhe do jenë në rregull. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë gjithmonë eci me këtë idenë që kur je më vonë, të paktën dukesh në rregull, nuk është nevoja që të dukesh fantastike, e bukur, me ato flokët perfekte, make-upi, peneli, thjesht të dukeni në rregull. Këto ishin këshillat e mia. Ishte një video e shkurtër, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Nëse doni lloje të thjeshta të tjera, më komentoni poshtë. Dhe gjithmonë mos harroni të shtypni subscribe dhe atë këmbanën e vogël që të vijë notification gjithmonë që unë hedh video. Kaq kisha për sot, shihemi herë tjetër.